Në dashuri, besnikëria është më e fuqishme se çdo premtim romantik. Ajo nuk është thjesht të mos tradhtosh, por të jesh gjithmonë aty, me shpirtin, me zemrën dhe me përkujdesjen tënde. Çifti që ndërton marrëdhënien mbi besim dhe besnikëri arrin të përballojë çdo stuhi, sepse e di që dashuria e tyre nuk varet nga rrethanat, por nga sinqeriteti i ndjenjës.